Bravo, bravo! Mirë brëma se mirë kota! Sot ke fest! Mirë brëma se mirë kota! Kemi fest! Mirë brëma, përshëndetje, jam inauguruar festën! Vjuar Vilma festën! Vilma? Vjuar festën, Vilma? Kemi një fest sot! E dini qa festën e sot? Po! Sot është një qërëtori! Është festa e unë deputetve! Jo, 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 është festa jonë! E jo, fëmijëve! E ne! Jo, ne fëmijëve që si jemi rritur, Peter Panerve të vegjël! Se më fëmijë se unë nuk ka! E në ishullin e kërkundit, bukur! Me qa fjalla, ma epi qik zjarë fikse në kuqe se ma kemë ardje! Jo, jo! Tim ke mjedhë rotën e Benzit, bukur! Rotën e Benzit, ja vura Nisanit tim! E, sot të fakt ishë aktivitetet plot në tjera! U knaqën fëmijë! U knaqën fëmijë! Sa u gëzua fëmijë! Të gjithë në përshpijat e tyre! Jo, jo, kisha këshu tek tuk, minise arsimi, doli, ke ajo pedonalia, gjera aktivitete. Gjera interesante, bukur. Sot. Sot. Dje. Grop. Nesër? Një grop, po s'është hapur akoma. Do hapë sot. Jo, në fakt, sot të ndohet të dhja qartë, më dhe se nuk duat të paraqesu aktivitetet e bugrat, se i kini pare për lajme tjetë tjerë, këtu në agonqenot. Puna është, sa para argjojnë në vit për fëmijët? Lot. Për parqe lojrash, për qëndra, dhe më dhe në këshu. Unë për Daniel Edim hargjojnë shumë. Jo, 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 shtetim është shtetim, shtetim nga taksa tona. Sa para argjojnë, jeni vajza, keni një informacion, jo. Sepse ne, kur ishte, javën e kaluar, të rëguam ato fëmi që luanin ke soletat e palatit. Sa bukur, sa bukur. Ato janë parat argjuar nga një privat. Ato solet për një qeshor, ato se kanë më, se ashtë edhe betoni tjetër. E që janë një kapë mësi për bukur. Në fakt, të të mërë edhe pak më pas me këtë, po, sot vajzat është ditën dhe kanë kërcimin e dyre. Ja, si konkuatet e vogla, mi konkuatet e vogla. A i pe konkuatet që ishin. Në Korfus, ju ju bëshin pije tradicionale. Ju fusin në shishe dhe ju stazhononin për një 6 muaj. Sa? 6 muaj. Brënda në shishe. Brënda në shishe. Shpet këtë një uaj vajzat. Shpet gota. Shpeto. Ta qani këtë kërcimin sonte? Me lot. Erdi vera, mor, erdi vera, mor, erdi vera. Ato thuaj, ato thuaj. Bravo, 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 bravo. Keni fillu të bani kapele se kanë fillu të bjenë flokët. Jo, bravo, po thosha. Mërruan vajzat? Po, mërruan, bukur. E diri qarë mu kujtua mi njëruar që ka. Në 2013 t'i e ma... Po, ndodhi gjema e ma. Jo, jo, premtimet e mdhaja. Kjo, ajo, nuk pëndarim sot me pika sepse gjaj dim të gjithë bukur. Ka filluar pra premtime. Po, sigurisht. Do kthejnë qytetet të ndryshme që prisë dhe bënë bache me lule. Do më dhënë, do t'i bëjnë ata njërë që kanë 8 ose 12 vjetë që i managjojnë. Ata do t'i rrgullojnë prapë. Do në kenë vjenezët halë në sy. Ato t'u e bukët. Tani, ideja ishe këtu mërti, miki dashër. U folë për premtime t'i e tjerë dhe ndërkohë flitë dhe për fëmijët, për parqë, për ambjente, për gjerët të bukëra. Shara fajnë i gjerë hëngre derri ti. Aja t'pun ka t'prentoj. Të herë. Me gjitha, ata që banojnë tjerane, rrëdhe, se sa para argjojnë për fëmijët. Zero! Jo, e, një se ka smuta, thajmë do të atë e bukur. Më shumë, javën që ka lënë për prapë... Më falë, 0.1. 0.001 bukur. Treguam për ata fasat e sheshin që luan i fëmijët. Treguam të qëndrën e erinis atë fëmijëve, që ishën në i bodrum pa pengjere me ajer me mykë. Fortifikim, për thamor. Nese, pra për fëmijët për momentin, se normalisht sot duhet dite Ministrja e Kulturës, Ministrja e Arsimit që kanë fëmi, kanë praktisu shkollat, po puno që të rehabilitohen, të kthehen, të tjerë, të tjerë. Të premton të prap, po ka premtuar njërë dhe s'ho i bënë. Sepse ti e di, kupton, për qërë më linë sot mund të rëgoja fëmi pa fund të iranë që shesin bajame, fëmi të vegjelë, që në rarë shkollës, në mëgjes duhet ishë shkollë, po shesin bajame, që shesin cigare, banane, të tjerë. Duhet të punoj fëmija që të hajë prindi. A, bravo, bukur. Duhet të punoj fëmija që të hajë prindi. Yes, yes. Jo, qeveria duhet të kryej një vend pune prindit, që të mbaj dhe fëmijën, të blejnë libret e Europa. Pra, për momentin për fëmijët nuk kam asnjë përgjigje. Të ngrem një pyetje tjetër. Me jemi në fuqatë premtimesh, premtimesh. Sa para je për artin? Zero! Të lutem, jo, jo, pse? Ne kemi qenë dëshmitar të veprave të mëdha të vëna në skenën e teatrit popullor dhe ato këtu miliona lekë. Edhe quello alto brutto e cattivo, ekspozitën e hapi me lekë të veta në Gjermani. Zero! Zero, bukur, jo. Dhe për këtë nuk kam një përgjigje unë. Po do të jam një njerëz i fuqishëm. Zoti Salishiaku, piktori nderuar, me vepra të mëdha. A i thot një moment më tek fletë një konferendë më dhe pas një ekspozite që ka bërë me vepra të ti, thot që se dhe kjo Ministrja e Kulturës më dhimë, se ta, shkoj kërkoj lekin të Ramës, a i si jep dhe kjo qanë. Po, qanë, o? Ligje, ligje pak, ligje. Kam 2 vjetë që qaj unë që i kam dhënë votën. Jo, ajo që... Ligje pak. Që një gjë veçantë që arritëm dheri këtu dhe që drejtori mani frim pak më lirisht, po që unë e shofë një vëshësi që e ka galeria. Po si, Jor Gjaxo, për deri sa ngulkem, ke një farë të drejtë, po do të ashojmë.
Do të shojmë mos kime rap. Ministre kulturës. E kam parë dhe aty që gati s'poqan kër i shkon në jetit atje për në problem financiar. Ministre kulturës. E kam parë dhe aty që gati s'poqan kër i shkon në jetit atje për në problem financiar. Si më shkon i kërkon lekariu të gjindosur, i kërkohet lekariu pra, të gjindosur. Si pas të madhit të Shijaku, zotit Shijaku, edhe për arti me sa duke të... Zero! Pa më për ku jep me e për njeri për përgjëtë? Futboli! Zero! Ku jep me, kjo sot më inaugurua, një qëndër e madhe ke kompleksit Dinamo. Si do bëhet aty, oh, marbuta dhe, si do bëhet aty. A që ta morë në njëri koncesionin e partijit, do pojnë lek aty. E qërë mregullie, pra, për fëmijët, gjaj kemi para për Tiranë që s'ka këndëllore, që s'ka aktivitete, zero. Për arti, thotë Zoti Shijaku, zero. Për teatrin, jepet një lek me? Shumë në kërë metropolitan, ku vure ti shfaqin në tënde brekët. Ajo është nga bashkia se nga shteti. Okej, okay, aty jepet një lek. Shteti do e kishtë shqit me kohë. Shteti, teatrin komptar i ka dhe një lek, dhe ka pas projekte. Po në i mik në i shok e ka mani Arturo projekte. Arturo Uje që ishin do gjithmonë. Ime në i mik në i shok. Bukur. Po këtot partis, vëdhëm këtot partis, jo, jashtë. Pa, ati, parti bëhet o tua, që ku bëhet ati? Po pra po, partia ka vetëm 2, janë edhe 1000 tjerë që po presin. U të bëhet me partida, ata dhe po duan, po më zduan e unese. Pra, premtime të vazhdojnë për ditë. Parqje, këndelëre, gjernë në nire, në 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 Kishte, nishte kap këtë dera tragetit shumë, nuk i këtë, kam fut brënda. Jo, më dhe kishte këshu parqe, gjëra të kërfuzi, e? Ishull, a ishull i kërfuzit. A kulore. Ja, ma lera, da ikë, ma lera. Ja, ma, a ma posë më të qëmë të të qeshur. Grekët. Grekët, grekët, që. Koti shajmur. E, kemi me të pas pak, kemi me të pas pak. Për të gjithë ata që duan të denoncojnë problemet e tyre, emisioni Qathu ka vënë në dispozicion numrin e telefonit 069 60 64 444, si dhe adresën postare Agon Channel, rruga dytësore Tiranë Durrës, kilometri 2 Kashar, Tiranë.